Një djalë 5 vjeçar i premtoi gjyshes: "Kur të më marrë malli, do të vi si zog." Pas një viti, djali u nda nga jeta. Një mëngjes, gjyshja po qante në dritare ku një zog i vogël hyri brenda dhe qëndroi mbi dorën e saj. Ajo e shikoi dhe përshpëriti me lot: "Të kisha thënë të vije si dritë që të mos ikje më." Prej asaj dite, çdo mëngjes ajo linte një copë buke në dritare. Dhe çdo ditë, i njëjti zog vinte, ulej mbi duart e saj të rrudhura dhe e shikonte në sy. Ajo fliste me të sikur fliste me djalin: "E di që je ti, askush tjetër s'do të vinte në çdo mot." Vitet kaluan. Gjyshja u plak edhe më shumë, por nuk e humbi kur zakonin. Asnjëherë nuk e mbylli dritaren, as kur binte borë. "Po e mbylla," thoshte ajo, "se gjen dot rrugën." Një ditë, fshati u zgjua pa këngë zogjish. Dritarja e saj ishte e hapur, por ajo s'ishte më aty. Në dorën e saj të ftohtë, qëndronte një puple e bardhë. Një fëmijë që kalonte aty afër papamjen dhe tha: "Gjyshja u bë zog dhe iku me të." Pas atij mëngjesi, në çatinë e shtëpisë së vjetër, shiheshin gjithmonë 2 zogji që fluturonin bashkë, të vegjël, të bardhë dhe të heshtur, që ktheheshin çdo pranverë në të njëjtën dritare, sepse disa premtime nuk i ndan as jeta, as vdekja. Disa dashuri fluturojnë dhe kthehen për herë në vendin ku u dhan.